Një sasi prej 25.5 kilogram kokainu ka kapë të mërkurës në portin e dursit nga policia, ndërsa u arrestuan dy persona. Lënda narkotike ishte fsheur në një kontenjer të ngarkuar me mishpule që ishte njësur transit nga Brazili për logaritë një subjekti trektar në Macedonin e Veriut, pjesë e kompanisë kosovare Apetit Group. Droga ishte ndarë në 20 pako, pesha e të cilave varion nga 800 gram dhe në 1.2 kg. Kokaina e ishte mbështjet me natriban që kishte të stampuar personajet të filmave vizatimor por edhe figurën e budës. Operacioni koduar transit u zhvillua pas informacionave të siguruar nga anë e agendve të antidrogës se në një kontenier që ishte stacionuar në terminalin përëndimor, ishte fsheur lënd narkotike. Policia arestoj administratorin e kompanisë Apetit Group, Arben Ferizi, 30 vjeç dhe agentin doganor të portit të dursit, 39 vjeçarin e Gerd Vargu, i cili ishte kontraktuar nga subjekti trektar për nga me mish. Burimet policore bënd të ditur se kokaina dyshohet të jetë porositur nga grupe kriminale e vendit, por nuk përjashtohet mundësia që droga të mere nga grupet shqiptare sa po nga të dilte e portit. Pas 100 kilogramve të kapura në kontenirët me banane në portin e dursit, trafikantët po zjedhin mënyrat të tjera për të transportuar drogën nga vendet e Amerikës Latine. Në datë 17 maj në durës, u zbulua një sasi prej 59 kg shkokain në një anije që transporton të qymyrë. Për këtë nga rkes nuk u arestua asë një personë, dërsa të vetmit që u shoshiruan ishë në antarë të e kujpashit. Prej ko është si pas agjensive Ligjës Batuese, portit dursit shërben si një nga njët kryesore të trafiku të lëndve narkotike nga Amerika Latine.